Veď mi kaľuva na momente tiela, zónia na zotrí, není moment teprt večant. Vien, aj nuk e ka qef kuru një tham shpesh herë kështu, por është mëse e vërtit. Giganti skenës shqiptare, zónia zotrí, për ju, për ne, për të gjithë, bile ka herë se kemi pas, ka një vjetë. Nikol Nik Prelaj! Ajde, Nikol, për se e vërë. Nikola, man që kjo ka një. Një të serve. Si e Nikol? Mirë. Që kemi nga Malësia? Qëtësi. Qëtësi? Qëtësi. Qëtësi, pandemi. Po hiqet? Po, shpresojmë. Shpresojmë. Ma në fundit. Na ka dëmtu shumë dhe na ka mërzit shumë. Edhe mërzit edhe dëmtu. Na ka marrë shumë njerëzë. Edhe në marrë shumë. Nga ata që i duam. Edhe të mlej, edhe të dashur. Edhe të mlej, edhe të dashur. Sot i re kështu si përgjysë Shqipnisë edhe jërë dhe këni, e? Po. Nga një cep tjetër? Nga një cep. Kam kalu dy kufi shqiptare. Dy kufi shqiptare. Kur në thonë, bani dorime, sepse kështu është, kështu vetëm, do më thonë shumë e rallë. Nështë ta Gjermanëve ju ndodhë me kalu që shtu kufi Gjermano-Gjermano dhe njëve shqiptarëve kufi shqiptaro-shqiptarë. Bile gjatë sezonit verori, kaloj edhe tre kufi. Po, vjeni këtu dhe shkonë në të to, tre kufi shqiptaro-shqiptarë. E interesante. Në tregimin e rrugëtimi tonë historik, për cilët edhe kjo, ndoshtë ta generatat arshme se kuptojnë dhe thënjë. Që është kjo? Nuk do të kuptojnë, as do të besojnë. As do të besojnë se ka... Pa mujnë me besue, për shambull me i thonë, edhe djenë vetu që duhej me i verifiku tekstet, se për ndryshe me bombe knu diçka që preke në aspektin nacional, bojke vakime e lidhën si Nikol Nik Prelaj në mjetë dispeje. Po, vëlla. Ha? Po. E një me që është 2 metra burë dhe lejove me të lidhën. Ma mirë që të lidhën ty, së më lidhën mu se isha ma i vogël, se duroja atë. Jo lidhjen, po atë pjesën tjetër. Nuk ishte hira e parë, që më lidhnin. Kjo është një tregim në zmeja dhe te, njërë zikëtojnë që apo vlasin këta. Po pra. Bajram, në një koncert në Pej, pse po kënon kongë nacionaliste, a kënoj ke kongë dashurie Nikola, e lidhën policia, s'po dojna me kalzua atë pjesën e dytë, po në gjithë mund thamë shqyqyrë që e lidhën këto a sinonin, e su më lidhën mu, apet ma mirë këtu. Sinonin e kishin pas lidhë para me. Para te. Disa moja, një vjeta, nuk e di. E njajti, policë po skarën, si shqyqyrë ikën. Ke punu këto kohë, të kam pa që ke qenë shumë aktiv, edhe... Aktiv në shpi, aktiv në shpi. Pa, me gjitha të ke rezatu atë optimizmin që në nëvite i mësë shumë ti. Tani ajo në betej. Vitin e kaluam, po thuj se në këtë kohë të kemi marrë telefon me Mahmut Ferati. Prefërsisht në këtë kohë. A ta duar të rëkasim në përvjetorin, a tha, a i pa 20 vjeta, e zvogloja i 34 më duke të tha, në botën e muzikës. Mahmutja? Nuk e kam përfësion. Këtë shka, një 30 i ko. Ama 30 sukseshme. Absolutisht. Për zotin. E jashtë zakonshme, a? Edhe e uroj me i... Komtarët e sotit po lollën me 3 vjetë. E i dëshirojmë, e jo me 20, e me 30. Sa i bonë Nikol kështu si vjetë, po më në jetë duat të karierës? Të karierës, unë e quaj fillim të karierës ardhin këtu në Kosovë, të dhjetë me të dhjetë të treshin, sa po i bjenë tani po bëhen 20 apo... Ma ke thonë edhe një herë në emision, kjo është e jashtë zakonshme, e ndjenë si kur moment lirije ardhin në Kosovë atërë dhe këtu linda. Edhe lirije, edhe fillimi, edhe... Sëpse atje nuk e quaj karierë këndonim një herë në vitë, dy herë në vitë në preshoqata... Në 20 vjetore. 20 vjetë, Mahmuti. Dhe është ta mi azvoglu me lonë matri pak. A 20, e? E, po. Po, po, më në ka. Më rëndësi se Mahmuti duke të i rritë. A një vitë të thonë janë numra. Gjallë 20 vjeqarë. Po, atë sa ka karjerë, po. Me pyt njeri kur janë isët i karjerës, 10 vjeqarë. Po, kështu, po, jo, 6, bile. Bile 6, mos të jasë përdoj në vitën. Absolutisht, jashtë zakonshme, ajo periudhë e ardhjes tuaj edhe për plot artistëve, e përbënte, e kompletonte atë mozaikun, jo gjithë shqiptarë, se i këshim brengen për Shqiprinë mamë, unë edhe ti, a shumë e dëshironim, e kalun ka që vite që për fatë mirë shqyrozat generata jo në preku, sa generata kanë vdek nga dëshira me prek, me pa Shqiprinë mamë, dhe se kanë arritë dhe.
më kujtohej Naim kur u hapën kufi dhe kaloja sepse unë gjithmonë kom qenë në sytë policisë, kom qenë i vetëmi këngëtar në ndërshqiptarët e Malit Xhiqi, kom kënu dhe këngë patriotike. Gjithë tjerë të asaj kohë nuk ka pas shumë, po janë përshtatshëm, unë nuk përshtatesha. Dhe kur kaloja në Shqipni, sa kaloja kufin, në thosha, këtu ta është zgudzon me më prek kushma, këtu nuk më prek kushma, këtu jam i lirë, sincerisht. Kur kemi hyrë për herë parë me Mirien, e kemi qenë edhe një grup, e puthnim tokën. Në... Ishte jashtëzakonshme. Unë prap, jam mëse i lumtur që e kam përjetu atë moment, e kam puthë tokën. A, robëria thellë dhe jemi të lirë sot. Edhe pse i kalojmë 2-3 kufi, tash jemi zot vetë vetës. Veç nëse s'duam, kështu, ashtu, realisht. Kemi pak probleme akoma, ka juve, ka lugina, sidomos, ju grithin ka pak e ju... Isha javën e kaluar në Ulqinë dhe takovat kushërinin tim, Dritana Bazovicin, i thash, a Bazi e ki tim bjemri, nuk i kene E pysë një në fillim a jesh shqiptar, qëfar pytje thote... Qëfar shkjo? Qëfar shkjo? Me gjitha të i thash, dy kushërit një të bonë, maherët ishte Hakia Bazi, zëvëns kryeministër këtu, thash Dritana Bazi atje, zëvëns kryeministër në Malzi, Që shfrytëzojmë nga rasti, mi përshëndet, ne. Diçka do më met mua, mo, çka do më met në dorë, nuk e dim, tash ta shohim në. Ama 100 baza, më çan nuk e bajnë 100 bazë. Ja, atë ja zakon janë të zot vërtet. Ardha jote në Prishtinë, në realitet edhe e solli një brum që tashi absolutisht po kultivohej edhe arritë më atë natë periudhë. Dhe ka qenë jashtë zakonshme fitoria jote në akordet e Kosovës, në një... Po më pas do të lidhem edhe me një mikë tjetër, ndoshta atë do të flasim për këtë pjesë. Por duhet të ndërlidhem se unë e ti sonte jemi me një shkas, me një sebeb të mirë. Po, po. Me një sebeb shumë të mirë. Do të këndojmë artistit madhë të gjithë botës shqiptare, të gjithë shqiptarisë. Idolit tim. A idoli ju i ka qenë? Po. Qështë e këtë akurë? Do të tregoj sësi. Unë, para se të vija në Prishtinë, në valit e radio Prishtinës, ndëgjoja atë fyllë dhe atë melodi. Po si të mos fyllin, unë fiksoja fyllin, sepse i bija dhe unë. Dhe me më nxepste, gjithmonë, dhe thoja, a thuat, kënë njeri, a preket, a shihet, a... Do më thanë, kur adhuron një iri, kur adhuron dikan shumë, është shëndrot në një andër të ti për ta takuar. Për ta takuar. Për ta... Edhe erdha në Prishtinë dhe nuk e kom takuar më një herë, por mas një prafërsisht, mas një vitit qëndrimit këtu në Prishtinë, e kom takuar të mallin dhe idolin tim, Shaqir Hotin. Dhe, unë kom pas shumë përkrahës këtu në Prishtinë, sepse pa përkrahje nuk do të arrija asë një gjatë. Por ai ka qenë për mua edhe pedagogu, edhe mësusi, edhe baba, edhe prindi, edhe idoli, ka qenë gjithçka për mua. Dhe kam qenë shumë herë në shtëpinë e tij. Bila i më thoshte, eja çdo ditë, po mua më vinte, kam qenë i tërhequn, vinte zorë me shku çdo ditë, por e leja nga një ditë pashku. A e lishën nga një? Dhe shkoja, pyesja, isha kurreshtar, ai pa pretes më mësonte bilbilin, më mësonte çifteliin, bile kishte edhe lahut në shtëpi të ti, dhe ka qenë mësuesi dhe përkrasi im i parë, dhe prej atëherë mbetet idoli im i përjetshëm. Kompozitori, artisti, eruditi, edhe artisti madh i instrumenteve me frym, që shkoje u specializua, e u diplomua në Beograd për flaut, kjo ishte jashtëzakonshme. Shefi orkestrit madhë të radios për vitet të tëra. Udhëheqësi artistik i Azëmbejtës, aty ku... Ku ishte shkak që unë shkova në Azëmbejtë? Në Azëmbejtë. Shaqir Hoti, ishte shkak se doja të shkoja aty ku është ai. Ku ishte Shaqir Hoti? Po këni qeni grupë shumë i mirë aty, ka pas plot artiste, plot njerëz dhe... Plot nga ata që frymonin, që bëshin edhe një farë jetë gjysmë ilegale, besa dhe ilegale, që më pas ishin edhe në ballë edhe të luftës, edhe në ballë të aksioneve, aktiviteteve nacionale, edhe të poezisë, kështu, keni qenë për të atë si... Staf i kompletuar, por me gjitha ta, motivi i shumicës mos të thani të gjithve neve ishte
që Shacir Hoti ishte uheqës i shoqatës. I pa Shacir Hotin nuk do të kishte i shoqën Isa Zëmbeta. E kishin filluar ata shumë vite më parë. Po, ka qenë një grup më i reduktuar. Që janë bajt, kanë nejt bashkë deri në kalë, kanë nga ata që janë akoma gjallë, po të gjithë deri në frymën e fundit kanë qëndru bashkë, kanë bashkëbisedu, kanë 85 vjetë më parë u lindë në Hasat jenë, nga odat e Hasit, në skenat akademike me flaut, me të muzikës edhe artistike, edhe, të, edhe asaj klasike, e mbi të gjitha të frymorve. Njeriu i Okarinës, që Okarinën e bëri Okarinë edhe e soli, edhe i ra, edhe dëgjuam përmes, si me thonë, buzëve ti, frymës ti. Kontributit. Me një burë të jashtë zakonë shumë shqiptare, kini bo një kam. Po. Për Shacir Hotin. Më tronditi, ashtu si gjithë neve, më tronditi shumë, edhe pse nuk ashtë se nuk ka pas vite, po ka qenë shumë i fort, shumë energjik, shumë vital, dhe më tronditi jashtë zakonisht vdekja ti. Dhe të nesërmen me thret Ilir Shaqiri. Dhe më thot, më gjeti ju betohem, më gjeti tu qajt. Dhe më thot, e di, më kujtohesh, kom pas qajt edhe për Salimanin kështu. Tha, Nikol, tha, ti mundesh, tha, me bani një këngë për, ti e ajë që mundesh, tha, Ilirim, thot, me bani këngë për Shaqir Hotin. Thom, unë jam shumë i gatshëm, po nuk ashtë lehtë. Pas dy ditësh, për koincidencë, më thret Faruk Tasholli. A ma këndon një tekst për Shaqir Hotin. Unë thash, ideja është gatshme, unë jam ku me e marrë me e këndu, sidomos nga ti, i thash Farukut. Dhe kështu lindi kënga që për herë të parë kom pas dëshirë me e promovue në Odeon. Po që shatëher ishi dy njerëz shumë afër Shaqir Hotit, vërtet, ka pas të drejti Ilir Shaqiri. Faruku se dhe mua po të më pysnin, unë do të thoja kështu. Falem dhe. Nikola duhet t'i këndoj Shaqir Hotit, e Faruk Tasholli ta shkruj tekstin, sepse keni qenë edhe bashkë. Po, kemi qenë bashkë. Këtë rekonç ka funksionu edhe që shatëhere. Shumë e vërtet. Dhe ka funksionu mirë. Edhe si lindi kjo në mënyrë diqysh spontane. Këtë rekonç, edhe pse konga ka qenë po ashtu një artisti shumë të madhë, që është më Mehdi Bajrit, po këtë tre këngë, e katër këngë me Mehdi Bajrin, i fituat akordet që unë i baj me ndi, qka jashtë zakonshme, që su përsërit mo, edhe që u bo për herë të parë me bi 3.000 shikus në salë. Po, herë e parë dhe e vetë, me që u ba në salë koncertesh. Në salë koncertesh, po? në Palatin e Rinis, që ishte jashtë zakonshme. Po. Për herë parë dhe votuam kështu publikisht, sikur tash që votojmë për këta. Partitur. A të provojmë u lidhë me Faruk Tasholli? A dhe t'ishtë të kështë që e majmë allë. Mi mrama Faruk Tasholli. Mi mrama, përshëndetje ju në gjithë atë në salë dhe përshëndetje shikus në të uaj. Po si jehe burri dhe utë? Mirë, kërësish mirë. Nuk e di, atë ka marrë mali ty për ne, po neve na merë mali shumë për ty. Sidomos kur takohemi... Normalisht që në mërmëri, për ju në përcis, e në rëmë. Sidomos kur takohemi kështu me Nikolën e me Ilir Shaqirin, e për plot të tjerë, të përmenim nëse kur gjo për interes me nashkru në i tekst bukur, me shiju në i tekst bukur... Ja u shkruj, ka dhe, ja u knoj këtyne, ka dhe të herë, ata është për mu kemi shkru tre me rafsh. E bukura është që ne e qmojmë e respektojmë lartë, na falë që po ta themi kështu direkt, po vargun tëndë, poezin tëndë, të shkruarit tëndë, edhe ishim duke bashkë bisedu me Nikolën dhe pa tjetër që do lidhëshim bashkë për një diçka të jashtë zakonshme që keni bërë në rrugtimin tuaj. Qënë nga bota e re, a ke shkru para botës re për ndoni gazet tjetër, apo ja ke fillun botë re? Shkru për të gjitha gazetet, do thotë që nëzot së shkollës mesme, por në botë re këmë përnu shtu aktivisht, do thotë, punë gazetori dhe redaktori më vonë. Edhe redaktori më vonë. Ajo të qerë dhe që emrat matë mëdhaj, dolen prej aty?
Bota rekse një shkollës së kërë e në emë, pasi që shumë gazetarë të rinë si studentet e marim punë në atë, dhe pasan dhe e zhvillohëshin dhe rrugtonin dhe në media tjera të asa kështë redimi dhe radio televizioni Prishtinës, kështu që ishin një gjeneratë të tërë gazetarësh, dhe të kanë kalu me emra prej gazetarit ma të përmë gëllë, dhe të më vonë që më bonë dhe president të Republikës të prej të tyre. Redaktori, president Ibrahim Rugova, a diku redaktori botës, ishte, apo jo, i botës rej. Redaktori kulturës ka qenë rej, i botës rej, për dhe zotë i fatë si diu ka qenë kërë redaktori poshtë i botës rej. Apo, a? Atëhere, dëgjo, zakonisht, mirë, tash jemi stabilizume një presidente, por në mandatin arshëm, të shohim pe i qatë mi nëzirë, se kështu, me që ata mirë në ka shku. Êshtë mirë që dhe edhe me këta të shkë mirë, është mirë që unë dhe jenë mirë edhe në botën e këto po jam, edhe në gjithë të tjere, pëse kemi presidente në dytë, dhe më thamë, ne, që është një është një kërënatim për Kosovë, është një zhvillim shumë i mirë për Kosovën, edhe në si imazh për Kosovën, pasi u i godrum në këtë temë, se ka shtetë që jenë që në bishore edhe se ka një presidente të nëruar. Në takimin e fundit krejt burra, veç kjo ishte zoj, tamam. Inderuar, si e manë me Nikolën kur erdhin Prishtinë? Pikrisht. Ka qenë një nga këmëtarët për ma ullëheqës me mezonën e ti nga Sokor, vitë të avë njëtë. Pra ndaj edhe bashkëpunut për akorde, tu botë një trekansh, juve, Shaqir Hoti, Mehdi Bajri dhe Nikola, me ne marë qmimin e parë. Në akorde të Kosovës. Të dhjetë e pesë, pesë, pesë. Të dhjetë e pesë. Të dhjetë e pesë. Po, të rëfitoj e vendin e parë, si kam nga me mirë akordeve. Të rinë në ardhë, sa të ngurri, një dhe bajës duke. Po. Së marru, në të mund për njësaj. Jo, ka qenë Nikola, grupi, ju të regojon, sepse me shumë dashuri e ruaj, absolutisht atë mbrëmjet jashtë zakonshme. Teksti, Faruk Tasholli, muzika, Mehdi Bajri, orkestri radio-televizionit Prishtinës, atëhere e këndon Nikola dhe grupi. E me Nikolën, qënë strofin e dytë kënduam gjithë sala. E kjo ishte suksesi i madhi ashtë zakon shëmi juj atëherë. E dhe e rujtët këtë rrugëtim që një ditë më nësjel një këngë nga, unë mendoj nga më të bukurat sigurisht këtyre ditëve, për të madhin Shaqir Hotin. Që a i ka qenë dhe njeri e se të nështë i malë, dhe sëtë onë nuk kam fjore të njërë i gjurë Shqipën nuk ose ka qenë njeri në Shaqir Hoti në aspekt njërëzorë, në aspektin profesionist, që nga të njëri e këndrejmë këmpasë së në mëzhitët të rrëndë në e kësëfëse të përdesme me Shaqir Hoti dhe kam përshqipë i jashtë në nështë i mja. Kam përstu një brasërinë se e me më rëfen të qirë nga thëmjerinë, nga mosha 4-5 vjeqarë për ka fillu e të bjerë fjullit dhe kabalit. Ndre rëndë në përërra, kër ka në po muzikë në lokali atë, e da më tëmë se problemë dhe qenë, hajë përse 4 eurë atë të bjerë kabalit dhe për që e kur që bjerë një e vërë në një e parë. Kapacitetin e mërshkërinë për është asë nga vabë. Ose një që mjësërinë shashinë, në nësërë për të mërinë që ka pasat mjësërinë.
pastaj gjitha instrumentet të frëngurë dhe në zëhu, dhe instrumentet të portë me dhejra, të posaj. Mirë se i të tjë. Unë, ashtu është të kisha, kisha në mëndje një kam të dojë përshashe votin. Parësime se përshashe votin, nuk i të kisha po dhe përte se zëhu shashe votin. Një këtë të tjë. Unë kam përshë përtet, një përtet në të një libër e kam përë një përshë në nëse tina kim groshen, a kim akashin në mundës të stëvoj, dhe ka kërku që të shkru një që përshë që rote, një përte të sëmë nga kondi, përshë që rote në dhe ansambli në Zëbejnë, që ka ka histori në vetë shumë të mija në kryimin e muzikës për të në gjetë, dhe të të dhe përshë. E po bukur shumë. A ka qenë bashkëpunu si mira, ta tërhoqi vrejtjen ndoj herë, jo kështu, po ashtu, po kurja dërgoje, ti fillove bënë muziken vetë, Nikola? Faruku është kërkus edhe detalist, dhe falenderoj për këtë tekst ka shtë bukur. Muziken e bana do më thanë mbi këtë tekst një muzikë të reje, dhe gjatë krimit kësaj muzike, merdi ideja që një pjesë të kësaj kange të marrë motivet e një kange që ka kriju Shasir Hotit, të cilën do të dëgjoni ma vonë, kurse e re mbeti vetëm refreni i kësaj kange. E në të refren, edhe të kuj refren, më ka ndihmu kolegu Ilir Shasiri, do me thonë, pjesa e pare kangës është kompozitor Shasir Hoti, se kom huazua, doja është nuk, mduke se është ma emocionale kanga, edhe introduksionin e kam kopju, se unë kam qenë kopjus shumë i mirë me Bilbil i Shasir Hotit. Ndoshta kam qenë Shasir Hotit 2 me Bilbil në Kosovë. Kurse, do më thanë, kështu lindi edhe u formësu. Edhe u formësu. E orkestrova vetë në studion time. Nuk doja ta orkestroj si di unë dhe si dua unë, se mendoja se emocionin që dua unë me nxjerë, ndoshta e baj më mirë se ndjeja, edhe teksti kishte shumë emocion, kështu që nuk e kom pas as pak të vështirë të punoj. Duke falenderu Farukun deri në qiell që pranoi edhe u lidh me ne, po duke e shantazhu në kuptimin pozitiv që të na vi sa më shpejt musafir në Odeon një herë, e pastaj do të të kemi ty musafir jo me të lidh me Skype. Na vjen ti prej Tuzit ndaki. Patjetër. Në vazhdim do ta shijojmë absolutisht e do ta duar të rrokasim këngën dhe duke falenderu për atë që njeriu në përjetësis në krimtarinë e ti, në botën shqiptare, ku ka shqiptar, me gjitha të e përjetësoni akoma me një këngë, me një tekst, me një diçka shumë të bukur dhe mendoj që do të tingloj si një përmendore, shpirtërore për jetë jetëve për artistin e madhë. Unë kam një brëngë, sepse nuk e di sa ja kam arrit me këngën, se për Shasir Hoti nuk është letë, është përgjësi e madhe të baj shkonë, përgjësi jashtë zakonisht e madhe. Faruk Tasholli, falimderit shumë që u lidhe me ne. Falenderojmë nga zemra, përshëndete familjen, edhe do të shihemi bashkë, ta marim premtimin pa e thonë ti. Falimderit, gjithësësi. Nëse donë mund të apërcjellisht Nikolën të këndu këtun, e ne do të promovojmë këtë këngë, në mënyrë që ta përqojmë tutje frymen e artistit të madh edhe zërin e bukur të Nikol Nikprelës e dëgjova një shprehje të bukur lafologjin, nuk e di sa tingëllon këtu, po tekstin e mrekullueshëm të Faruk Tasholit për të madhin e muzikës shqiptare Shasir Hotin. Po? Porna. Me shumë energji. Shumë faleminderit Faruk Tasholli. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shan lahuta ime, jamme
qind hyje, një qind hyje zemre, o me shtat qind brima, dilosha qiro. Doj mund dal fryma Dile shasir hati Dile hasit ka vrini Dile nga kanë këtë tua hej Gurgullojnë si drini Gurgullojnë si drini Ushtojnë si valbo Kon kan ga